Un kam shumë vezvese dhe më duket se bëj syfarsin veprat e mia, kjo më fut në gjendje të keqe. Dhe për të pyetur për fen më vijnë mendime që e bëj për të dukur dhe më keq bëm akoma edhe kur dalë njëjtë. U bë kohë gjatë që nuk shkoj në xhami, se më duket se do bëj syfarsi dhe do marr shumë gjunahe. Shpesh bëhem keq kur mendoj mëkatet e mia dhe jam si në frikë dhe pasigurt të tërkohen. Kemi folur edhe më herët për vezveset, vllazni. Kto do të thonë kemi thënë ilaçi më i efikas, më i dobishëm kundër vezvesës është injorimi, injorimi total. Kështu na ka urdhëruar edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mendimet e këqija për Allahun, mendimet e këqija për fen ose për muslimanët apo dispozitat fetare, këto i vijnë gjithkujna. Mendimi që të vjen, do thot nuk tregon personalitetin ton kush je ti. Ajo që e tregon personalitetin ton është vepra jote, fjalë që i thu. Mendimet, domethënë ato i vijnë gjithkujna. Do Allah nuk merr në llogari për shkak të mendimeve. Kur ka zbrit ajeti wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah. Thon Allah, edhe nëse ju e shfaqni atë që keni brenda apo e fshihni, Allah do t'ju marrë në llogari. Sahabët janë trishtuar, do thotë për kësaj. Edhe ju shkuën anku te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Von çështje shumë e rënda, po Allah më të marr në llogari edhe për mendimet e tua. Atër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka treguar, ka thënë mos u dorëzonu, nënshtronu para Allahut. Edhe kanë thënë çka sami'na wa ata'na, dëgjuam dhe u bindëm. Kur janë shprehur në shtrim ndaj Allahut, kanë shprehur në shtrim ndaj Allahut, atër ka zbrit la yukellifullahu nafsan illa wusa. Allahu nuk e ngarkon askën për tej mundësive që ai ka. Von ky ajet e ka abrogu atë parë. Don na e lexojmë Kur'an këto, mirë po ai nuk ka gjykim, nuk jep dispozit fetare. Edhe sahabët janë shkuar te pejgamberi sa më u anku, ka thonë po na vin mendime për Allahun, saqë ka thonë më mirë mu zhduk, mos më ekzistoj hiç se sa më fol me ato mendime çapo na vin. Atë pejgamberi sa më ka thonë ewa qad wajadtumuha, po ne më ka thonë keni gjetë mendimin, ka thonë po. Ka thonë dha ke sarihul iman. Ky është besimi i pastër. Ky është besimi i pastër. Do të thonë jo vezvese që të vin, po çaja gjendja që ti punihesh ka keq që po të vin ato mendime për Allahun ose për fen. Tanë ka thonë, elhamdulillahi alladhi radda kaydahu ila alwaswasa. Falëndrimi i takon Allahut që kurthën e shejtanit e ka kthyer çka veçka vezvese. Nuk i ka lënë diçka më shumë më dëmtu, po veç me ançka të vezveseve. Kështu që kur i gjeni ka thonë pejgamberi sa më ka thonë, i vjen shejtani njerut i thotë kush e ka kriju këta, kush e ka kriju këta, kush e ka kriju këta. Në fund i thotë çka kush e ka kriju? Allahu. Kur vjen i ka thonë këtë pikë pejgamberi sa më shikoni, ky ilaç profetik shumë pak e praktikojnë njerëzit. Ka thonë, feljentehi, nalu, stop. Mos u kacafit, do më thonë qka me mendjen, edhe me shejtani. Se është luft e humbun, nuk munësh. Do më thonë, mos sill argumente qka logike. Ka për shumë shumë për atyne që janë sprovu me vezvesë, edhe në këtë aspekt, për shumë i vinë mendimet këshia për Allahun, ose rësëk existences të Allahut, këshka bënë, mundohet me pruqka argumente, në vetë kështu logike që mi janë poshtë, apo? Kjo është gabim, nuk bënë. Se sa të mundohesh, ajo të vjen çka me një formë tjetër. Sa të mundohesh vjen me një formë tjetër. Sikur me të thënë dikush që tash diçka, mos mendo për një sen, merr komë shkum mendja çka? Të çajo. Vezveset janë kështu. Për shkak mos mendoni shtëpi, merr shkum mendja të çajo shtëpi. Edhe vezveset janë kështu. Çata kanë thënë pejgamberi sa thuaj a'udhu billahi minash-shaytanir rajim wa antahi. Stop. Mos, do thot mos es mas mendimeve në mënyrë zinxhirore. Nalësh. Kjo, subhanallahu, pa ta vrej që këta e përdorin edhe në shkencën tash moderne, në këto psikiatri, kush është i sprovu me këto, ose dhe që i thirët që kjo shregullimi impulsiv, dhe obsesiv. Ka thonë, ilaçi është ka veç me ignoru. Dvinë mendime, ka thonë, sikur një sen që të kalon para syve, edhe nuk merësh me to. Apo do djetarë thonë, për shumë kalon para një vendi, ku tu kalu e një aromë të keqe. Ta shte analesh, me shku me hullum tu, ku po vjen ajo aroma e keqe? Jo, mirë, po qka veç e vazhdojnë qka? E vazhdojnë rrugën, edhe kështu, dhe të Allahot pështon tani me kësë. Kjo është njëra vetme. Dhe në shumë njerëz, shumë musliman sot e bon dhikrin, lezon Kur'an, bon rukje, mirë po thëtë, hoqë, s'pom hjekën vezveset, qa me bo? Kjo e ka marrë veç një anën anë t'ilacit. Anën tjetër, do anë që me i ignoru, nuk e ka praktikum, do të thonë duhet me marr ilaçin komplet, mënyrë që me pas pastaj sukses. Me vazhdo do thotë me bëj dhikr, me përmend Allahun, me lexu Kur'an, me bëj dua, mirë po njëjtin kohë veç me ignoru. Bën ignorimi, vetëm i ignoron.
edhe vazhdon tuti. Vën shejtani thot s'ki abdes tu nash tonë po falna çështu pa abdes. Kan te këmbgul edhe vazhdon, nuk ka gale. Edhe kështu pas ti kohë do thot inshallah. Kuptohet nëse gjendja nuk është e rënë, shumë e rënë se në disa raste gjendja mundet me kalon shumë serioze të rënë, do njëri pastaj me pas trajtim do thot personat që janë specializuar në këtë fushë.